Nxënësit e fshatit ja bullqisht të komunës së Qashkës po mbajnë orën e edukatës fizike. Sallë të sportit nuk kanë, por kanë këtë fushë të cilën po e përdorin vetëm gjatësinës së verës. E dimrit edukatën fizike e mbajnë në korridoret e shkollës. Halli tjetër përveç sallës është edhe mungesa e hapësirave. Në një klasë mësojnë mbi 35 nxënës, gjë që po avushtirëson mësimin. Pedagogu i shkollës Naser Jashari thotë se disa klasa kanë numër të madh të nxënësve. Disa klasat, si në shkollën qendrore, po ashtu edhe në shkollën periferike, do të veçoja klasën e 5-ta A, të cilën edhe bëm incizimet, me një numër të madh të nxënësve, mbi 35, kena klasat e para si vjet, të cilët duhet të themi se kemi informim apo njoftim nga ana e komunës, apo gjithsesi përgjegjësit për arsim, se ka ardhur pëlqimi për klasat e treta, gjë që mund të themi se do jetë mësimi më profitabil, nëse i bëjmë ndarjen e nxënësve. Kryetari i komunës së Qashkës, Goran Stojanovski, thotë se me tenderin e shpallur pritet që shumë shpejt të fillojnë punimet dhe me këtë të shtohen 6 klasa të reja për shkollën e Jabullqishtit. Opshtina Qashka vo mesec juni. Komuna e Qashkës në Qershore dorëzoi dokumentacionin e projektit në Ministrinë e Arsimit dhe para një jave është shpallë procedurë tenderit në vlerë prej rreth 10 milion denar për rindërtim dhe mbindërtim për shkollë të re në fshatin Jabullqisht. Këtë e konfirmoi edhe ministri i Arsimit Arbër Ademi. Në shkollën Liria të fshatit Jabullqisht kemi nënshkruar edhe tashmë është në procedurë prokurimi publik për sigurimin e hapësirave të reja moderne. Në shkollën Liria të Jabullqishtit të epërm dhe atë të poshtëm mësojnë diku rreth 800 nxënës. Përveç mungesës së objektit, shkolla ka nevojë edhe për kuadro të reja, gjë që të mund fëmijët e këtyre fshatrave të mësojnë normalisht.